Përshëndetje nga unë, Klea Kica, dhe mirë se erdhët në Vibe. Sot kam një ftuar shumë interesant. E njohim vetëm nga politika, por kur nuk ka fol për jetën e tij personale. Ai është Ted Kopliku. Tedi, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Kam kënaqësinë që të kam sot në studio. Dhe ashtu siç e thash më parë, të njohim vetëm nga politika, por nuk të njohim për jetën personale. Si do ta përshkruaje Tedin jashtë politikës dhe jashtë kamerave, foltoreve? Po nuk është që aq mistike jeta jeme personale, njerëzit që janë rreth meje më njohin, por është e vërtetë që 2 vitet e fundit pjesën më të madhe të jetës teme edhe personale e zën politika, e ndoshta kjo bën me mendu që s'kam një jetë personale. Jeta jeme personale në pjesën më të madhe dhe të kohës është me familjen, me miqt, por nuk ka asnjë lloj misticizmi, si më thanë. Pak a shumë jeta politike të zën një pjesë të madhe, por Një pjesë të madhe të jetës tënde. Sigurisht që unë e quaj pjesë të jetës personale, sepse puna për përgatitjet që bëj në lidhje me projektet që kena, me angazhimin tim politik, me takimet, janë pjesë edhe të jetës teme personale, ku patjetër që njoh miq, njoh bashkëpunëtor, të cilët plotësojnë atë jetën personale që ti thu. Si do ta përshkruaje veten me tre fjalë? Me tre fjalë: ëndërrimtar, këmbëngulës, edhe fjala e tretë, shkodran ndoshta. Shkodran. Do kalojmë pastaj te Shkodra. Cila është një gjë që njerëzit e kanë krijuar gabim për ty nga ajo që shohin në media? Ajo që unë kam has, sidomos kohët e fundit, ndoshta është pjesa e arrogancës, që unë nuk e njoh te veti si aspekt, por e kam ndëgjuar shpesh tek aspekti i ndoshta i energjisë ose pasionit me cilën unë mbroj ato idetë e mia ose atë që unë besoj që kam drejt dhe ndoshta perceptohet ndoshta në publik, jo gjithmonë, nuk është kjo që perceptohet nga publiku për mua, por e kam ndëgjuar këtë aspekt temin që unë nuk e gjej tek vetja, që është pjesa e arrogancës, cilën unë besoj vjen ose perceptohet si e tillë nga pasioni me cilën unë flas, nga pasioni me cilën unë mbroj ato që unë besoj. Dhe sigurisht tek fusha që unë kam zgjedhur, që është politika, dhe detyrimisht shumë aspekte negative pra zmadhohen ose shpiken rreth njerëzve që merren me politikë. Çfarë u thua njerëzve që mendojnë që ti je arrogant? Çfarë do t'i thoja? Sa po ja thash. Sa po ja thash që nuk është as pak pra arroganca që më përcakton ose nuk është pjesë e marrëdhënie e mekanizmit që unë përdori në raport me tjerët, por është pasioni me cilin unë flas, pasioni me cilin unë bëj këtë që bëj, që ndoshta perceptohet si arrogancë. Të shkojmë pak pas në kohë. Po. Si ishte Tedi si fëmijë? Po si fëmijë kam harruar si isha, por njeri i lirë, nëse kisha gjetë një fjalë, kam qenë njeri shumë i lirë, për shkak të familjes, pra marrëdhënies që kisha me familjen. Një fëmijë që i kalonte pjesën më të madhe të kohës, pra ose me libra ose me shok, pra unë kujtoj një fëmijë shumë të lumtur temen, besoj që si shumica e fëmijëve, por nëse ka diçka që më vjen në mend është liria që kishim, pra liria me nejt, me jetu jetën, me bazë zgjedhjet tona. Çfarë kujton më shumë nga Shkodra e fëmijërisë? Po hapësinat, gjelbërimin, fëmijët që mushin hapësinën pra edhe zhurmat e fëmijëve që ishin shumë më prezente, ishin kudo, ndoshta mungojnë sepse unë nuk i shoh si rritun, por besoj që mungojnë edhe se nuk janë më në qytetin tonë apo si shumë qytete tjera në Shqipëri. Ishte Shkodra ajo që të formoi si karakter? Po sigurisht që ka pjesën e saj, sepse Shkodra në vetvete ka karakter, cilin e transmeton edhe tek ato që identifikohen me Shkodrën, por edhe me banorët në përgjithësi, edhe me njerëzit që vinë në Shkodër. Shkodra ka një karakteristikë të fuqishme edhe ndryshe prej shumë qyteteve të tjera, që i bën njerëzit me qenë pjesë e saj, dhe patjetër që edhe mu që jam shumë i lidhur në breza dhe e trashëguar kjo lidhje me Shkodrën, besoj që ka formësu karakterin tim, ka formësu atë krenarinë e identitetit, ka përcaktu pra atë heroin, thojza, që mbron qytetin, sepse Shkodra pra ka karakteristikën e historisë, e asaj që e njohin edhe tjerë të Shkodrën, të cilën e ka projektu edhe tek unë, besoj. Çfarë ke marrë me vete nga Shkodra që e ke ende sot? Çka ka marrë vete? Ba, krenarin për identitetin e qytetit, krenarin për historinë që ka qyteti jon, edhe një lloj detyret për me e Me kenë vazhdimësia e kësaj krenarie që shkodranët kanë për qytetin e tyne. Le të kalojmë pak tek adoleshenca. Si ishte adoleshenca jote? A ishe i urtë? I urtë s'kam kenë, uh, unë kam ba pjesë në studentët e mirë pra që kam studiu, kam uh, kalu shumë kohë me, me librat dhe mm. rezultatet e, e, e shkollës kanë kenë një nga prioritetet e mia si adoleshent, por e fus vedin edhe tek ato që kam ditë me nejtë edhe me njerëzit jo shumë të urtë në kuptimin e asaj që besoj ti përcakton mm -hmm. të urtë. Pra e kam shiju jetën, nuk kam lënë asnjë gjë pa bë për shkak të studimeve. Cila ka qenë pra. marrëzia më e madhe që ke bërë gjatë adoleshencës? Marrëzia më e madhe, po kam provu shumë limite, por pa u kthy në veset mia. Pra në tana aspektet kam kam rreziku si çdo adoleshent. Pra kam abuzu me kohën, kam abuzu me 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 mundësi që na janë dhënë, por pa i kthy në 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 pjesë të karakterit tim. Nëse marrim një marrëzi e madhe, unë s'di me nda, domethënë, mund unë mund të them një gabim i madh që kam bërë. Gabim. Gabimi i madh është që ndjeka një shkollë që nuk e dosha për shembull, universiteti i parë, fundi i adoleshencës ose fillimi i fundit të adoleshencës, Ishte zgjedhja që bëna për me shku në universitet, pra ishte diçka që unë s'e dosha. Kush e donte? Po e donte koha, domethënë u donte me pas një profesion i cili e, do të më jepte po themi të ardhunat ekonomike, po pa i dhënë shumë rëndësi ëndrrave ose pasioneve të mia. Po kjo s'futet tek marrëzit, domethënë nuk është marrëzi, është thjesht gabim. Pasioni jem ka kanë politika. Pasioni im, pasioni jem ka kanë drejtësia për shembull, avokatia e mhm. e e drejtave të caktuara, të cilën unë kisha mujtë shumë mirë me ndjek duke bë një shkollë gazetarie, duke bë një shkollë shkencash politike, duke bë një shkollë drejtësie, një ëndërr të cilën e nik e ndoqa shumë vite mbrapa kur shkova në Francë. Çfarë do t'i thoje sot Tedit 18 vjeç? Po shiko, unë kam një marrëdhënie shumë të ngushtë me vedin, pra unë vazhdimisht flas edhe me Tedin 18 vjeç edhe me Tedin fëmijë, pra kam një lloj komunikimi që nuk sepse kur thu çfarë do t'i thoshe Tedit 18 vjeç është sikur unë jam shkput prej atij Tedit. Unë vazhdoj, domethënë jam vazhdimësia e asaj që unë kam qenë 18 vjeç, pra nuk ka një pikë thymje tek mm -hmm. jeta jeme. Dhe Tedit 18 vjeç, më duket e kam ndëgju edhe herë këtë pyetje dhe besoj është e njëjta përgjigje që je në rrugën e duhur, sepse je tu ndjek ëndrrën që ke dashur, pra nuk e ke këput atë udhëtimin që ti ke nis shumë para se me qenë 18 vjeç, po meqë më pyete tek një moshë fikse. Sa rol ka pasur familja në rrugëtimin tënd? Edhe në formimin. Jashtëzakonisht shumë. Uh, nëna jeme është pedagoge, babi është inxhinier dhe një farë mënyre obsesioni i tyne për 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 shkollën, për studimet, më ka ndiku edhe mu, si i thonë, dhe ka kanë është kthy prioriteti jem për shumë vite. Sigurisht edukata, kultura, pra ajo që ato më kanë trashëgu, i kam përthith, kam përshtypjen dhe në mendimin tim ka ndiku shumë. Tash këtë duhet me pa këtë analizë mund ta bëj një psikolog më mirë, por besoj që ka ndiku jashtëzakonisht shumë sepse i kam pas si modele në jetën mm. teme dhe tu i pas si modele, në përgjithësi fëmija kopjon modelet që i përcjellin prindt më shumë se sa modelet e tjera, por un jam mundu edhe m'i ndjek si modele, pra. Po, kanë qenë si referencë. Fëmija mundohet të kopjojë ato që ka prindri. Çfarë i ke marrë? Çfarë ke marrë ti nga prindërit e tu? Po, e para është kjo, pra, dëshira për dijen, dëshira për të mirën, ë, pra, arritja e suksesit nëpërmjet respektimit të rregullave, pra, me qenë i drejtë me njerëzit, me qenë, ë, si me thanë, me lujt rolin që ke në shoqni, dhe besoj që këtë aspektin e, e mirësisë që ato kanë pas edhe në marrëdhëniet e tyne, ma kanë trashëgu shumë pjesën e shkollës, ndoshta mungon pak edhe ndoshta është fazë e përpunimit, është pjesa e disiplinës që e kam pa ma të zhvillume tek prindët e mi, por sot kohët janë të ndryshme, ka angazhime shumë ma shumë se sa ma përpara, dhe besoj kjo është, me thanë, kjo është ajo ndjenja e përgjegjësisë në komunitet që kena. Kush është personi që të njeh më mirë? Personi që më njeh më mirë do të pyet personat që më njohin. Por uh, prind nuk e di, nuk besoj se janë, mund të jetë një prej shokëve të mi të ngushtë. Mm -hmm. Që më njeh qysh në moshën 4-5 vjeçare, mund të jetë një ndër personat që më njeh më shumë se sa të tjerë, sepse ka jetu më gjatë me mua dhe tregon edhe marrëdhënia ngushtë që kena pas për një kohë kaq shumë gjatë dhe konstante që tregon që ka qenë pjesë e jetës teme në tana etapat e jetës. Besoj që mund të jetë shoku jem i ngushtë, një prej, se ne jena një grup prej 6 personave, po një prej këtyre shokëve që e kam qysh moshën 4 vjeçare, besoj që më njeh më mirë se të tjerët. Kush është personi që i beson më shumë? Që unë i besoj më shumë? Mm -hmm. Vllas besoj. Mm -hmm. Vllas, vllai është personi i parë që më vjen në mend. Por edhe shokëve të ngushtë që janë si si pjesë e familjes. Ka sot shok të ngushtë? Patjetër. Ka sot shoqëri që t'i besojnë? Ne kena një marrëdhënie, domethënë unë kam pas fatin, nuk e di a është, si me thënë, rast i përgjithshëm, se është e vërtetë kjo që thu ti, që nuk shoh shumë raste që e kanë rujt, e kanë konservu shoqëninë, sepse sot është fut shumë interesi në mes, është kapitalizmi që e bën njeriun shumë më individualist dhe kjo automatikisht sjell edhe këto dinamikat që pra shoqënitë ndryshojnë, interesat ndryshojnë, por unë kam pas fatin me pas shok që i kam prej prej gjimnazit, pra prej 8 vjeçares ose krejt krejt prej fëminisë, shoqëni të cilën unë e kena rujt prej shumë vitesh dhe besoj që ka përderisa ekziston uh, shembulli konkret. Tedi, ne folëm për Tedin kur ishte i vogël, Tedin adoleshent, familjen, Shkodrën. Por ajo që nuk folëm dhe kam kërkuar në fakt të marr ndonjë informacion për ty gjatë kohës kur të kontaktova për intervistë dhe pranove, ë uh, unë dua të di dhe nuk doli asgjë, as nuk kishe fol në media, okay. um, për jetën tënde sentimentale. Si është jeta jote sentimentale? Për momentin s'ka jetë sentimentale. Domethënë nuk ka besoj për çiftin, ai po, po, pra, ai ai pjesë e një marrëdhënie të Çfarë statusi mban? Sa beqar, nuk është ndonjë sekret. Pra nuk është se kam ndonjë single, si thoni ju, brezi juj. Single. Po single i dashuruar, në pritje, i po, lënduar. S'ka, domethënë, në këtë moshë nuk është, nuk ka gjendje konstante, si me thënë, i dashuruar, jo, sepse përderisa nuk jam çift, nuk besoj që ndoshta në moshën 20 vjeçar mund të dashurosh dikënd nga larg, po tash unë dashurinë e konceptoj diçka që mirëmbahet, diçka që është e dyanshme. Dhe përderisa s'jam me dikënd partner, nuk e quaj vetin dashurum. Ë pra, është e njëjta përgjigje, nuk është se ka Ok, ti je single, nuk je i po. dashuruar. Po sa e rëndësishme je. është të kesh një partner në jetë? Shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme është. Domethënë, familja është, për mua është qëllimi më i madh që ka një njeri në jetë, dhe unë për veti, domethënë, ekzistenca e familjes që vjen nëpërmjet ekzistencës në çift. Dhe për mu partneri i jetës është shumë i rëndësishëm, ndoshta për njerëz është e vështirë me e gjetë. Pse është e vështirë me e gjetë? Po, është e vështirë me e gjetë sepse duhet me plotësu gjitha këto këto kazat, si me thënë, ta kuadratet, pra, që për përshtatshmërisë dhe mbi gjitha duhet të rezistojë kohës. A ka ndikuar angazhimi yt politik në jetën sentimentale? Patjetër, patjetër që po, sidomos vitet e fundit, si me thënë, kjo pjesë merr shumë kohë, Dhe sigurisht që, siç e the edhe ti, pra jeta jeme s'ka fillu me politikën, por politika merr një pjesë shumë të rëndësishme të energjisë, të kohës, të vëmendjes dhe kjo e bën më të komplikume, po themi, krijimin edhe mirëmbajtjen e një marrëdhënie të shëndetshme, por duhet se s'bën, domethënë, në njerëz që janë të angazhuar politikisht dhe politikën e kanë, pra, po themi, centrale në atë në angazh qendrore në, në angazhimin e tyre, duhet dikush që të ndjek pra në këtë dinamikë dhe patjetër që ka partnerë që të ndjekun në, në dinamikën e pra nuk e di a mund të ketë sepse shpesh ekziston edhe pyetja a ka e, një politikan po themi se unë akoma nuk jam nuk e mund nuk e quaj vetin politikan karriere sepse unë jam në fazën e hyrjes në karrierë të mirëfilltë mm -hmm. politike, por në karrierën politike shpesh nuk shohim marrëdhënie normale. Pra nuk është krejt e thjeshtë, pra nuk është siç mund ta ketë një një profesor, një inxhinier. Në jo politikë është shumë më vështirë. Politike, por nëse je personazh publik, Po në qoftë se je personazh publik... Është të krijosh marrëdhënie dhe të mbash një marrëdhënie. Këtë nuk e di, sepse nuk jam, domethënë, Nuk je personazh publik. Nuk e quaj veten personazh. Domethënë personazh publik jam unë, por nuk më identifikon fama në publik mu si personazh, domethënë unë në botën e politikës mund ta quaj veten i njoftun, por në jetën e përditshme nuk jam ndonjë star i mediave për shembull ose i, i muzikës apo i, aty po mund të ndikojnë kjo pjesa e famës, por tek jeta jeme është pjesa e energjisë që të merr angazhimi politik i takimeve, i njerëzve që duhet me taku, me njerëzit me të cilët duhet me ndajt, që redukton shumë kohën për njerëzit e dashur, për familjen, për partnerin, për fëmijët nesër dhe për shoqëninë. Pra të parë që e, sakrifikohen janë njerëzit familja e, e afërt që meritojnë pjesën më të madhe të kohës. Çfarë kërkon tek një partnere? Po, gjëja e parë është me të kuptu. Pra, gjëja e parë është me të kuptu, gjëja e dytë është me të besu dhe gjëja e tretë është me të njek. Qofse mund të quajmë tre gjëra, nëse kërkesat mund të jenë shumë të mëdha. Duhet t'i përmbush ajo. Po ti i përmbush këto kritere tek po, një partnere? E beson, e ndjek, po e varet, e kupton? Partnerët që kam pas në jetë thu, sepse a beson duhet me ditë a kam një partner, tash s'kam partner për me ta dhënë këtë përgjigje. Po patjetër, në marrëdhëniet që kam pas, po themi një marrëdhënie shumë gjatë që unë kam pas në jetën teme, patjetër që kanë qenë shtyllat e, e, e marrëdhënies. Pra besimi, Pse nuk ka funksionuar atëherë? Po është koha, janë koha që shpeshherë nuk përputhet, janë konteksti, janë edhe rrugëtimi që unë kam ndjek, por kjo më është goxha personale për me e nda në media. Nuk do ta ndash me ne. Po ja, po e thash në përgjithësi, kjo është. Je romantik apo racional në dashuri? Po racional besoj sepse të thash edhe herë, nana ime është profesoreshë matematike, baba inxhinier, unë kam studiu për inxhinieri, pra dominon pjesa e racionalitetit, pra romantik në kuptimin romanesk të fjalës, si me thanë, që shofim libra, që shofim filma, jo, s'e fus veten tek njerëzit romantik. Pse? Nuk e di pse, po e di se kështu është. Pse Mendon se femrat tërhiqen më shumë nga një mashkull që është racional dhe romantik? Po femrat, unë s'i përgjithësoj femrat e gjithë botës me fjalën femrat. Ka femra që kërkojnë meshkuj romantik, ka femra që kërkojnë princin e kaltër, ka femra që kërkojnë burra, ka femra që kërkojnë njerëz të pasur. Po një njeri racional pra që ka burrë. Po, po, patjetër që pra nuk di se ka ndonjë mashkull që thotë jo nuk e konsideroj veten burrë. Jo, burrë, e kisha kështu burrë, se je edhe nga Shkodra ti. Po e më veten ju e keni pak kështu ja, ja, unë kur thash ti je një romantik dhe të bën një gjest ja, romantike për një femër. Absolutisht ja, nuk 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 e kam për përulje, po duhet të ketë lidhje me karakterin e njeriut. Nuk besoj që i futen gjithë veriorët. Unë di që ka veriorë shumë romantik, ka veriorë që kanë bërë po, poezi të mrekullueshme, që i kanë knu këngë të mrekullueshme femnës, pa fund, prej veriut kanë ardhur. I ke dedikuar ndonjëherë poezi ndonjërës ti o ta shkruash vetë? Besoj që po. Po je romantik pra. Po po nuk unë të thash që s'jam romantik, por nuk më identifikon pjesa romantike, pra, në qoftë se më pyete, ti më pyete, a je racional apo romantik, mes këtyre dyjave zgjedhi që jam racional, po a ka momente që kam qenë romantik në jetë, patjetër, se s'jam, s'jam kafshë. Po mirë, romantik, je racional. Mm, racional, mes romantik e racional e shoh veten më shumë okay, tek... Okej, po xhelozia? S'ja, s'e besoj, nuk... Partneritet, nuk, bëhet fjalë. Nas, pa, ajo shfaqet në tana format, në qoftë se je me partnerin, je edhe me familjen, je me shokët, je me jo, njerëzit. Secili ka vendin e vet, ti nuk mund të kesh xhelozi që ke për partnerin, për familjarët. Shiko, këtu futet shumë edhe kjo pjesa e familjes, se nuk thash edhe herë, unë nuk jam me e, profesion psikolog, por unë besoj që besimi që na kanë ndërtu prindt me pas te vedi, e ka ul krejtësisht këtë anën e xhelozisë. Dhe unë jam rrit me besim në vedi qysh i vogël, pra kam besu tek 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 pra, forca ime, po pra xhelozia është ajo frika për me hup dikën, po vjen edhe prej asaj, pra frika që ti ke se ai tjetri ik. Pra edhe unë nuk, pra për sa kohë personi në çift është i lumtur me ty, ka me qenë aty, sepse ti ke ato vlera për të cilat ai ka ardhur te ti. Qofse ik, domethënë s'është për ty, pra pse duhet me ekzistu ndjenja e xhelozisë? Ndjenja e xhelozisë është formë panikut që njeriu e kap, sepse s'e kupton, s'kupton ndjenjat e veta. Po s'pat xhelozi s'ka dashuri. E di që dëgjojnë, po është për mua shprehja më e tmerrshme e mundshme. Po, po s'pat kuptim mes çiftit s'ka dashni, po s'pat besim tek njëri tjetri nuk ka dashni dhe po s'pat sakrificë, pra ajo që ato tre pika që unë konsideroj të rëndësishme për mu përcaktojnë ndjenjën e dashnisë. E shikon veten të martuar pas një kohe. Tash jo. Tash nuk e shoh veten të martuar, po në të ardhmen patjetër. Kur për shembull? Ha, kur? Unë besoj shumë në Zot, edhe nuk nuk guxoj asnjëherë me ik tek roli i tij. Bravo, më pëlqen. Nëse do të duhet të zgjidhje mes një karriere shumë të suksesshme dhe një jete sentimentale të lumtur, domethënë që të jesh çift. Mm. Çfarë do zgjidhje? Po do zgjidhsha të parën sepse e para do të prodhonte mundësinë për m'u kriju e dyta. Sepse në qoftë se ti ke një karrierë të suksesshme, në qoftë se je i përmbushur, patjetër që ke me kriju kushtet për një dashni të suksesshme. Po në qoftë se ke një dashni të suksesshme dhe s'ke një karrierë të suksesshme, kjo e dyta rrezikon me shkatërru të parën, se dashnia s'është e përjetshme, domethënë dashnia ka fazat e veta dhe një moment caktum ajo kërkon mirëmbajtje. Pra nuk ekziston vetëm si shenjë e impulseve, e, e asaj dashurisë fillestare, kështu thonë. Ajo kalon fazat e veta dhe ti po nuk pate një karrierë suksesshme, po s'qe i vetëpërmbushur, ajo rrezikon edhe këtë të parën që tha ti që pra një dashni të lumtun sentimentalisht apo personin me cilin ti mundesh me pas dashni. Por nëse s'ke një karrierë të suksesshme, nëse nuk ke një stabilitet, po themi, sidomos një shoqëni si e jona, pra e jona jo shqiptare, po e jona europiane perëndimore, pra ku ekonomia pra luan një rol shumë të rëndësishëm, patjetër që kisha zgjedh të parën sepse kisha pas besimin e plotë që do të prodhoj kushtet okay, edhe për dytën. Okej, zgjodhe karrierën. Po cila është ajo gjë? E shpjegova zgjedhjen. Po pra, cila është ajo gjë që do sakrifikoje ka, për karrierën? Si, si shpjegoj diferencën e karrierës mes karrierës edhe kësaj dashnisë. Karriera e suksesshme është long term, është mm -hmm. gjithë jetën. Kurse dashnia e suksesshme sentimentale mundet me kenë një moment të caktuar. Pra, marrëdhënia e suksesshme nuk është dashnia e suksesshme. Është shumë më shumë se sa dashnia. Pra, për një them zgjedhi të parën, jo se zgjedhi me kenë në karrierë dhe me kenë vetëm për shembull. S'kisha dash, nëse më kishte thënë dikush, shiko mas kaq vitesh do të jesh vetëm nëse zgjedh këtë karrierë, kisha hek dorë nga karriera. Vetëm në kuptimin e plotë të fjalës. Ja, unë thash momentalisht. Po ja pra, nuk është zgjedhja ajo që thotë. Zgjedhja është në qoftë se ke një moment me zgjedh Ti po dhe nuk e din të ardhmen. Ti po karrierë të suksesshme, pastaj pas karrierës të suksesshme të krijoj një po, dashuri. Po, po ndërton kushtet për një karrierë të mhm. suksesshme dhe besoj që ajo pjesa tjetër vjen. Çfarë do sakrifikoje për karrierën? Po kam sakrifiku shumë. Kam sakrifikuar gjën që s'kthehet kurrë. Çfarë? Kohën. Mhm. Mm tjetër? Çka kisha mujt me sakrifiku, po kam sakrifiku pra, kam sakrifiku, kam sakrifiku ndoshta pra kam rreziku më mirë me thënë se sa sakrifica, që është formë sakrifice, kam rreziku besimin e tjerëve, kam rreziku me dështu dhe kur dështon ke hup gjithçka. Dhe ë vitet e fundit kam sakrifiku shumë prej jetës teme për me iu përkushtu politikës. Por unë nuk mendoj që sakrifica duhet me kenë një gjendje permanente, pra sakrifica është për një moment të caktuar, për me ndërtu bazat e asaj që unë du me pas jetën teme, se unë jam as 18 vjeç që jam tu fol për pra jeta jeme ka fillu me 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 ken një pikë që duhet me majt shumë ekuilibër, edhe këto element që ti përmendën në lidhje me familjen, në lidhje me çiftin, është formë sakrificë është edhe kjo. Nuk është se unë kam zgjedh mi hek këto nga jeta jeme për mu marrë me këtë punë, po janë sakrifica një farë mënyre të pashmangshme ose njëna ose tjetra ose gjitha bashkë kur do të ndërtu një karrierë politike. Po se di, duhet me bëj një intervistë mas një 5 vitesh ose 10 vitesh me ta dhënë këtë përgjigje. Deri në këtë moment që je. Deri në këtë moment ja ka vlet, ja, ja ka vlet sepse ja ka vlet. Domethënë kurrë nuk ja vlen ajo që hup, por ja ka vlet mundi dhe e, rreziku që ka marrë në këtë rrugëtim, sepse unë prapë fus njerëzit tek njerëzit me fat, pra jam shpërbly me besimin e njerëzve në zgjedhjet e fundit, ë jam një ndër dy njerëz më të votuar në Shkodër dhe një ndër 10-15 njerëzit më të votuar në Shqipëri tek pjesa e partisë ku unë kam kandidu. Pra kjo është diçka e matshme që tregon që ja ka vlet sakrifica që unë kam bërë gjithë këtë kohë. Meqë jemi tek politika, kur e kuptove se politika do të ishte pjesë e jetës tënde? Shumë i ri. Por besoj që nëse ka një moment, besoj që duhet të jetë zgjedhjet e vitit 2005, 2004, 2005 kur ishte pra pjesë e fushatës ato debatet politike ku unë aty mendoj që kam pas një lloj tërheqje pra nga politika dhe e kam pa vedin një politikan të ardhshëm dhe kam punu nga ajo periudhë, kam punu për me shku në këtë drejtim. A ke pasur ndonjëherë një moment kur je penduar që je futur politikës? Penduar, penduar jo, që kam dyshu, se pendu është, është shumë determinist, si me thanë, nuk, kur pendohesh do me thanë që s'ja ka vlet, por që kam dyshu, a jam tu ba gjanë e duhun, që jam tu e ndjek me kaq determinacion politikën, sigurisht që ka pas gjatë gjithë rrugëtimit, ka pas momente që kam thanë, a ja vleti, a është tu ja vlet tanë kjo që po bëj. Cili ka qenë çmimi më i madh që ke paguar për këtë rrugëtim? Po çmimi më i madh që kam paguar për këtë rrugëtim. Po një farë mënyrë, një farë mënyrë është hupja e kohës që ke për njerëzit e dashur dhe njerëzit e dashur një farë mënyrë sepse rrin shumë më pak me ta, kalon shumë më pak kohë me ta. Dhe besoj që ky është çmimi i të marrunit me politikë. Mm -hmm. Më i madh që unë kam paguar, besoj që shumica e politikanëve të karrierës. Paguajnë. Çfarë të ka zhgënjyer më shumë në politikë? Shiko, zhgënjimi vjen në raport me pritshmëritë dhe pritshmëritë e mia kanë qenë shumë afër asaj që ka ndodhur dhe nuk e quaj veten zhgënjim. Domethënë nuk jam zhgënjyer nga diçka nga politika, nuk pres aq shumë domethënë në lojën politike, në garën politike, në përplasjen politike nuk pres aq shumë për me u zhgënjy, pra nuk pres fushë me lule, nuk pres tapeta të kuq që shtrohen, nuk pres njerëz që janë gjithmonë duke duartrokit, nuk pres që mos me pas njerëz xheloza, njerëz intriganta gjatë rrugës. Pra dhe kur i kam pa këta nuk jam zhgënjy. Unë kam studiu, nuk ka lidhje me studimin, e, por thanë në përgjithësi kam qenë shumë kurioz, kam lexu gjatë jetës teme shumë, sigurisht i interesum edhe për pjesën e politikës dhe e, e, e kam ditë ç'asht tu më prit kur jam e, fut në politikë, sidomos vitet e fundit, masi kryeva shkollë për historinë dhe gjithë historinë e njerëzimit nuk ndryshon shumë e, marrëdhënia në përplasjet politike ose në përplasjet për pushtet, po themi. Dhe në këtë sens nuk kam pas ndonjë zhgënjim për momentin, eh, sepse rruga është e gjatë dhe me siguri që kam pas zhgënjimet e mia nga njerëzit, po jo nga politika në vetvete. Çfarë të mban ende në politikë? Po sh, besimi që mundem e, me ndryshu diçka. Unë, brezi jem, të ngjashmit e mi, bashkëpunëtorët e mi me të cilët unë e, pra, bashkëpunoj gjithë këto vite, nivel lokal, nivel kombëtar, dhe Ne pak a shumë kena një andërr me pa një Shqipni të jetueshme, me pa një Shqipni ma të mirë, ose siç ka qenë andrra e prindërve tonë, një Shqipni si gjithë Europa, pra në atë Europën e idealizume që prindët tonë kanë pas sigurisht. Dhe kjo m'man, pra, pse mos me e ba unë, pse mos me e ba ne? Si ju duket Shkodra? A mendoni se qyteti ka ecur përpara apo ka humbur terren vitet e fundit? Vitet e fundit ka hup terren sepse ka hup burimet njerëzore. 10 vitet e fundit është një nga një nga qytetet më të shpopullume, domethënë një nga vendet ku njerëzit largohen më shumë dhe besoj që është qyteti ku janë largu më shumë mosha e të rinjve. Dhe sigurisht në këtë aspekt ka hup sepse ka hup potencialin që ka si qytet. Ka fitu turista, ka fitu një ekonomi që është shumë kalimtare dhe ka hup atë pra atë potencial që prodhon ekonomi jetëgjatë, që prodhon kulturë, që prodhon sport, që prodhon art dhe në qoftë se ka domethënë nëse duhet m'u përgjigj a ka hup a ka fitu, për mu ka hup shumë Shkodra. Cili është problemi më i madh që shihni sot në Shkodër? Po të qenunit qytet i jetueshëm. Pra të qenunit qytet i jetueshëm, të pasunit mundësi me ba ekonomi, me ba biznes, me pas treg, me pas një universitet, cilin e ka pas, ë me pas siguri, cilën në vite ka degradu dhe ka hup, vrasjet ma po themi ma të tmerrshme ose ma shokuese kanë ndodhur nga kjo zonë, pra një qytet i kulturës jo në pak aspekte perceptohet edhe si qytet i krimit dhe kjo është një nga treguesit pse është bërë qyteti i pajetueshëm. Pra qyteti duhet me qenë i jetueshëm dhe për me qenë i jetueshëm duhet me pas ekonomi, duhet me pas afërsi me shërbimet, me pas arsim dhe me mi tana për atë që njerëzit kërkojnë me ngulm siguri. Nëse do të ishit kryebashkiak i Shkodrës, cilat ishin tre gjërat që do i kishit ndryshuar menjëherë? Tre ndryshime. Shiko, kisha uh, punu shumë që me lidhë, po, po themi, tregun me uh, burimet njerëzore. Dhe kjo fillon duke ba çdo lloj përpjekjet uh, me përmirësu Universitetin e Shkodrës, me ba ç'asht e mujtun, aq sa ka në dorë uh, një bashki për me ba një vend të jetueshëm. Dhe kjo vjen nga infrastruktura, nga ato rregullat minimale, zbatimi i planeve që bahen për shembull i fundit që është bë plan strategjik për Shkodrën është bë në 2017 dhe sot jena shumë larg atij planit, pra është bë me me studiues, me njerëz që që i kanë hinë thellësi, pra mënyrë se si funksionon ekonomia, se si funksionon qyteti. Ë dhe isha fokusu tek këta gjëra më shumë se sa tek propaganda dhe më shumë se sa tek spektakli. Pra ka ekzistuar në tanë historinë e njerëzimit bukë e cirk si mënyrë për me e anestezu qytetarin dhe kjo është tu ndodhë në Shkodër. Pra Shkodra ka koncerte spektakolare, ka çdo javë një koncert madh, një artist madh që vjen, vjen viti i ri, kthena si Strasburgu me ato drita, duket me të thënë mendja, është një qytet e, europian, por në në vetvete në 365 ditë është një qytet i shkret dhe një qytet që vjen e shkretohet çdo ditë më shumë. Pra bashkia ose kryetari i bashkisë. Mundet me lujt rol në zgjedhjen politike për me orientu qytetin, me orientu qytetin drejt investimeve të huja, me orientu qytetin drejt një qyteti të arsimit dhe me orientu qytetin për çiftet e reja. Dhe këtu ka mundësi pa fund, qoftë me kredit për blerjen e shtëpisë në qytetin e Shkodrës, qoftë me krijimin e kushteve për studentat në mënyrë të tillë që qyteti mu kthy një qytet universitar, qoftë me marrëdhëniet dhe me marrëveshjet edhe me qytetet rajonale për lidhje me turizmin, që unë nuk jam ndonjë fan si madh i turizmit sepse turizmi nuk është një indikator i ekonomive dhe qyteteve të suksesshme, por mi tana me forcu pra arsimin, me forcu ekonominë e qytetit. Pra, aq sa ka n'dorë bashkia, sepse për me dalë përtej, po themi, kësaj betejës politike, jo çdo gjë është në dorën e kryebashkiakut. A ka më Parti Demokratike sot në Shkodër? Po, patjetër që ka. Dhe a ka njerëzit besim, duke qenë se Shkodra ka qenë gjithmonë e djathtë, dhe kush mund të jetë ai kandidat që mund ta fitojë? Bashkinë e Shkodrës. Atëherë, a ka Parti Demokratike në Shkodër? Patjetër që ka, domethënë, partia, domethënë, marrëdhënia mes partive politike dhe qytetarit ka ndryshuar shumë. Ka ndryshuar sepse ka ndryshuar në gjithë botën, pra nuk ka më atë marrëdhënien po themi të lidhun përjetësisht me partinë, njerëzit shohin edhe interesat e tyre mbrenda. Kjo nuk ka ndodhur në tanë botën, por sidomos në Shqipëri vitet e fundit marrëdhënia me partinë në pushtet identifikohet ngushtësisht me marrëdhënie klienteliste dhe kjo patjetër që ka ndikuar edhe në marrëdhënien me një parti politike në opozitë, një opozitë shumë gjatë, pra kjo ka dobësu patjetër për partinë opozitare, por megjithatë, mas gjithë atyre sulmeve që ka kaluar në vite Partia Demokratike, mbetet një parti shumë e fortë dhe sidomos në Shkodër ku doli partia e parë ma votume, pra morë me 5 deputet, edhe pse është bastion i djathtës, edhe pse ka një lloj po themi një lloj kundërshtie të përjetshme me ish Partinë Komuniste që sot ka marrë emrin Partia Socialiste. Megjithatë ekziston si parti, pra ekziston në kuptimin e forcës, ka si parti politike, ka strukturë, dhe në krahasim me qytetet e tjera, pra është një shembull deri diku pozitiv, por patjetër që duhet shumë punë për me kthy një pjesë të mirë të shoqërisë që edhe pse nuk ka ik dhe voton Partinë Demokratike, nuk është pjesë e strukturave të Partisë Demokratike dhe për këtë është përgjegjësi edhe e jemja që po flas këtu, por edhe e drejtuesve të tjerë të Partisë Demokratike në Shkodër për me kthy, sepse Partia Demokratike ka qenë e përfaqësuar me elitën e qytetit, ka qenë e përfaqësuar me pjesën më të shëndetshme të qytetit të Shkodrës dhe sot nuk është që është e vërteta, nuk është e gjithë elita e qytetit e afrume tek Partia Demokratike dhe këtu kena punë plot për më bë. Ta lëmë politikën, se mua nuk më pëlqen shumë politika, ti e din. Duket. Unë dua të di se si është një ditë normale për ty. Çfarë Shiko, dita, unë po të them ditën perfekte. Dita, domethënë, objektivi im është po fillojmë me këto soft për me shku tek hardi. Softi është me bë sport dhe me lexu. Janë dy aktivitete që unë mundohem me i bë çdo ditë. Pra, sigurisht nuk jam ndonjë tip fanatik i sportit, por me majt vetin në aktivitet, ose me bë vrap, ose me bë bicikletë, ose me shku në palestër. Dhe aktiviteti i dytë tjetër që duhet me kanë çdo ditë, hek ditën e dile, hek në fundjavë, është leximi. Mandena pjesa tjetër është aktiviteti me takime që unë vazhdimisht sidomos edhe mas zgjedhjeve të 11 majit, pra po bëhet një vit e gjys, kam pothuajse çdo ditë takime me pjesë ndryshme të elektoratit ose me njerëz që përfaqësojnë diçka në qytet, edhe për me shkëmby mendime, por edhe me majt kontaktin me po themi elektoratin, me njerëzit që më kanë besu, por edhe ato që s'më kanë besu. Dhe kjo shkon paralel edhe me një lloj krijimi database-it me njerëzit që më mbështesin dhe pa tjetër që kanë me qenë bashkëpunëtorët e mi në fushatat e ardhshme, sepse unë pretendoj që kam me pas një jetë gjatë politike. Pra ky është aktivitet tjetër i rëndësishëm. Është puna që bëj në lidhje me Partinë Demokratike si drejtues i departamentit Brain Gain ku ose merrem me projekte që kena ose merrem me komunikimin me anëtarët e departamentit dhe është një projekt tjetër që është personal, që është shkrimi i një librit, që mundohem çdo ditë sa do pak më ul me shkru, sepse ajo don një disiplinë të jashtëzakonshme. Po. Po e kam nis para shumë vitesh, por prej një vitit e kam strukturu bajagi dhe jam të mundu me çdo kusht me mbyll brenda këtij vitit si libër. Për çfarë flet libri? Po libri është Për politikë. Gjysma, po, sigurisht që një pjesë e tij është për politikë, por është edhe më tepër jeta personale e personazhit, njenit prej dy personazheve kryesor, pra që me kuptu pak edhe rrugëtimin e politikanit. Sigurisht që aty do të fus edhe eksperiencën teme personale, do të fus edhe disa, po themi, koncepte që unë i kam zhvillu, i kam mendu, pyetje filozofike që jo domosdoshmërisht kanë përgjigje, të cilat du mi përfshin atë libër, është si tip reflektimit i këtyne viteve që unë kam bërë për më fut në politik, është filozofik, politik edhe pak fantastiku shkencor, pra ka një personazh që është për te koncepteve tona, pra është një person që për me thënë me fjalë të shkurta që udhton në kohë një farë mënyre dhe bën kontrastin mes eksperiencë edhe pasionit, pra me mbledh me pak fjalë Dhe sepse është shpresoj ta mbarosh këtë vit që ta lexojmë, të kemi kënaqësinë ta lexojmë. Faleminderit. Cila është gjëja që të bën të qeshësh? Miqt, me shokët flasim zakonisht, ato janë burimi kryesor i qeshunave. Cila është gjëja që të san? Që më gëzon, Që të san? Që më qetëson, mali. Ke qef malin? Mali edhe nata, po. Cila është pasioni yt që njerëzit nuk e dinë? Po që nuk e din kjo është pra me shkru, shkrimi. Shkrimtar. Je më shumë njeri i shtëpisë apo i shoqërisë? Ai shoqërisë, shtëpia shpesh e i shtëpisë i familjes tu? Po. Apo i shtëpisë që rrin në shtëpi I edhe familjes, pra i shtëpisë. Po, Rrish aty në shtëpi. Unë them që familja është si më thënë, ajo që në thojza persekutoj më shumë sepse e di që më justifikojnë më shumë, po pjesën më të madhe të kohës e kaloj me shoqërinë. Nëse nesër nuk do ishte politika, çfarë do të bëja? Me çfarë do të merreshe? Shkolla, universiteti. Jo, jo me shku prapë në shkollë. Universiteti kisha dhënë mësim, isha fokusu tek kërkimi, tek historia, tek shkrimi. Besoj këta kishin qenë. Tani jemi tek momenti im i preferuar. Do përgjigjesh për 3 sekonda. Okej. Jemi gati. Gati. Shkodra apo Tirana? 100% Shkodra. Det apo mal? Mal. Dashuria apo karriera? Dashuria, nëse se zgjedh kështu. Romantik apo realist? Realist. Xheloz apo tolerant? Tolerant. Mëngjes apo natë? Natë. Mas mesnat. Mesnat. Mas mesnat. Qa i bie kjo mas mesnat? Mas mesnatit është kur gjithë flen. Ajo është pjesa e preferuar. Pse? Po se di, aty gjej qetësinë. Ta lash përgjigjen parë, po si kishe më. Mediton. Telefonata apo mesazh? Mesazh, telefonata më streson. Familja apo miqt? Po miqt janë si pjesë e familjes, kështu që familja. Politika apo biznes? Politik. Një gjë që nuk e fal kurr? Mos mirënjohja. Një gjë që të bën të biesh në dashuri? Buzëqeshja. Je i lumtur sot? Po e lumturia është proces. Je i dashuruar? Jo. Bjonda apo bruna? Varet çka ka në flok. Truni pra, s'ka shumë rëndësi ngjyra. Shumë përgjigje e bukur kjo. Se kishe ndëgju kur? Jo. Se e kam ndëgju që e bën si pyetje shpesh edhe e mendova. Bjonda apo brune, thash, varet çka kanë në flok. Po, në pamje të parë ti nuk e shikon se çka ka në flok. Pa e shef. Aparenca Besoj që e shef. parë. Besoj e shef në sjellje, e shef Bjonda apo bruna? brune, Veriore apo jugore? Shkodrane. Shkodran, shkojnë dy shkodran bashkë? Po pa tjetër, domosdoshmëri. Shkojnë. Po sigurisht. Tani unë do doja një mesazh nga ana jote për gjithë rinin shqiptare, duke qenë si jemi Po, dhe se në qysh ditët e veri. zjarrta të protestës. Tash janë ditë i fije ma pak të zjarrta, por Por derisa nuk shuhet Po, e shiko, zjarrt është. për mu mesazhi që unë e them gjithmonë, mesazhi që se kisha një mesazh mi dhënë rinisë është angazhonu në politikë. Pra, ai është mesazhi kryesor, pra interesonu për gjënë tuaj, se politika është vendimmarrje. Pra, merrni frenat në dorë Për të drejtat tona. Po jo vetëm për drejtë, edhe për të ardhmen, edhe për mënyrën se si do na me ndërtu shoqërinë tonë dhe shoqëria shqiptare dhe rinia shqiptare vun shumë jashtëzakonisht shumë nga indiferenca, sidomos politike. Indiferenca në përgjithësi, po indiferenca politike, pra ne nuk kena të ri të angazhuar dhe kjo ka ardhur në degradim, kam përshtypjen, sepse kur unë kam qenë 15 vjeç, 14 vjeç, ne diskutoshim me shokët e klasës për politikë. Unë sot s'e imagjinoj një 15 vjeçar të fol për politikë. E them sinqerisht, pra ndëgjoshim emisionet dhe flitshim për politikë mas mësimit. Kyt nuk e konceptojnë se mund të ndodhin dhe e, angazhimi për politikë nuk mund të ndodhin sepse filloi protesta. Tash po angazhohen për e, politikën. Dhe kjo është fatkeqësia e një shoqërie e cila zgjedh ikjen dhe jo betejën. Po pra, se janë këto politika tradicionale që Po s'është e vërtetë, pra, kjo është obsesioni që ju keni edhe ju edhe kur them ju është brezi, po s'ka politikan të vjetër edhe politikan të ri. Ka politikan të mirë edhe politikan të këqij. S'ka mm. politikan, pse ka ka një ri më i mirë se një i vjetër? Ça bën po një të ri? Po ato që janë që nga 90-ta çfarë? Po të jenë më qysh kur dën. Janë vjetër? Po Churchilli ka ndajt me dekada në politikë. Ë De Gaulle ka ndajt me dekada në politikë. Ke politikan sa dush të suksesshëm që kanë lënë gjëra shumë të mira nëpërmjet dështimeve dhe sukseseve tyre nuk e bën jetëgjatësia në politikë. Ti në politikë, që janë në Shqipëri kaq vite janë të suksesshëm, një për një ndër to po dhe Edi Rama. Po edhe Edi Rama në formën, e, shiko, Edi Rama qëllimi i tij nuk është me bë një nuk është me bë një Shqipni një shtet të fortë ekonomikisht, një shtet prospert. Mendimin tim, se nuk e kam monopolin e të vërtetës, por Rama është me projekt, është me projekt shpopullimit dhe po e bën në mënyrën më perfekte. Ai ka gjetë bashkëpunëtorët e tij me bë politikën e shpopullimit. Pra, në politikën e njerëzve që ai përfaqëson është shumë i suksesshëm, sepse ka gjetë çilsin për me bashku gjithë hajdutët e Shqipërisë për me masakru Shqipërinë që Shqipëria mu bë pajetueshme. Pra, në vetvete është shumë i suksesshëm si po politikan. Berisha. Po Berisha në 35 vite çka i ka ndodhur këtij vendit, pra që nuk e ata që kanë bërë gjithë klasa 35 vjeçare, gjërat më të suksesshme që kanë ndodhur kanë firmën e tij. Tashti nuk e di a kishte mujt me qenë më i suksesshëm. Me shumë mundësi kishte mujt me bë gjëra edhe më të mira, po s'ka bë kërkush më shumë se ai në 35 vite. Dhe kjo tregon po prap një sukses. Pra anëtarësimi në NATO që përcakton sigurinë, ë renditjen në nivelet më të larta të PISA-s për sa i përket arsimit, ë marrëveshja e asociim stabilizimit, ë pavarësia e Kosovës, lidhja me Kosovën, rruga kombit, gjitha këto kanë firmat e qeverisë ku kryeministër ka qenë Sali Berisha, se s'po futem tek ato transformimet e vitit 92, liria fjalës, liria pronës etj etj. Pra, në 35 vite, për mua është politikani më i suksesshëm. A kishte mujt me bë më mirë? Me shumë mundësi po. Por kërkush nuk e ka bë më mirë se ai. Fatkeqësisht, unë kisha dashur me pas një konkurrent shumë më të fortë se Berisha në këto 35 vite, që t'u hashin kush ka bë më mirë për Shqipërinë. Por në 35 vite është firma e tij që figuron në sukseset e Shqipërisë. Eh. Pra kjo e bën një politikan të suksesshëm dhe kjo e bën një politikan që e dojnë njerëzit që dhe në vorrin e tij politik, që ishte pra i përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, i, uh, i, i syrgjynosur nga komuniteti ndërkombëtar, i vjellun me vule me sigël, arrin me marr 500.000 vota. Dhe ka njerëz që i shkojnë mrapa. Pra kjo nuk do të thonë që është e mira absolute zoti Berisha. Mm -hmm. Por në krahasim me politikanët e tjerë, sepse me ato do t'i krahasojmë, patjetër është më i miri. E di çfarë është interesante? Mm. Sepse Të, ju të Partisë Demokratike thoni të njëjtat fjalë për Berishën. Po s'është e vërtetë. Të po. marrësh të Partisë Socialiste po, thonë po të njëjtat fjalë. Unë dal, shiko, un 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 kam vite. Po s'është e vërtetë. Secili mbron liderin e vet. Po nuk është e vërtetë, nuk është lideri i jem, unë s'kam lider, lider, s'kam lider shpirtnor. Ai është lideri i një partie politike e cila falë saj ne mundëm me pas këto mikrofonat përballë. Edhe në 92-shin, edhe në 2005-ën, edhe në 2025-ën. Është një parti që ka mbrojt demokracinë. Ka sa dush gabime. Partia Demokratike ka sa dush gabime zoti Berisha. Po nuk është e vërtetë sepse unë sapo ju thash ke do të më sillni përballë në studio dhe unë dal përballë bile është e vështirë me i gjet ata, sepse e, Partia Socialiste tu mos pas çka me mbrojt nxjerr bën luftën proxy. Pra ka analista që sillen si të pavarur, por mbrojnë interesat e Partisë Socialiste, se përfaqësuesit e Partisë Socialiste vetëm tash gjatë protestës filluan me dalë edhe herë në studio. Ata nuk kanë çka mbrojnë. Por nuk munden me mbrojt. Ata mbrojnë duke sha Partinë Demokratike, atë që s'ka bë Partia Demokratike. Gogoli Berisha, Gogoli PD-ja, sepse e kanë ndërtuar ata me propagandë narrativën. Por nuk ka një socialist që thotë Rama ka bë këtë. Çka ka bë? Çka ka bë? Ka 13 vite ka pushtet absolut. Çka ka një gjë të matshme që thojmë këtë arritme. Ka në 2013 propozon uh, Shqipëria Europiane, ka në 2025 që propozon pasaporta europiane. I njëjti premtim i pamajtën 13 vite. Nuk ka arrit asnjë uh, sukses, po themi, as në infrastrukturë, as në diplomaci, as në arsim, as në shëndetësi, as në rritjen e popullsisë. Unë nuk jam mbështetëse e Ramës, jo. Që dakord, unë jam të thënë që nuk munden mu krahasu dy liderat. Më dhajna, a mundet mu krahasu zoti Berisha me një politikan hipotetik? Po, tjetër që po. Kishte mujt, po këto, kjo, kjo është hipo, hipotezë prap. Sepse ne nuk e dina në atë betejën për pushtet, për më arrit atë që ka arrit, çfarë betejesh ja dasht mu përplas. Dhe këtu politikani shpesh bën edhe gabime, shpesh detyrohet me justifiku mjetin për më arrit qëllimin. Por këto janë pjesë që i takon analistave të historisë, besoj tashmë, mas 35 vitesh. Po nuk mund të krahasohen dy liderët, pra Berisha me Ramën nuk mund të krahasohen me njëri tjetrin. Në fakt është e vërtet, janë të pakrahasueshëm. Me njëri tjetrin janë po. totalisht të pakrahasueshëm. E marrim në radhë parë që në paraqitje, që në veshja. Po patjetër, është zoti Berisha është burrë shtetit, kurse Rama është palaço, domethënë është një kloun i tana niveleve që ka hin politikë me çorap verdhë po del prej politikës me atlete. Është shumë e vërtet. Kjo ishte mbyllja më e bukur Tedi. E mbyllme, maraj. Kjo ishte fiks si shkodran, ë? Po, po, po. Tedi të falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit Vibe. Jo, jo, s'mbaruam. Kam edhe një pyetje të fundit. Unë tani të gjithë i pyes kur mbyll uh, intervistën se çfarë vibe të dha emisioni Vibe. Të njëjtën pyetje do të bëj dhe ty. Atëherë vibe-in si në shtëpi. Unë i si në shtëpi. Po ne Dibrant jemi mikpritës po, edhe. Atë nivel mikpritje. Kemi si të shtëpisë, e lejmë si në shtëpi të vet. Të falenderoj shumë që ishe pjesë. Të uroj shumë sukses. Ta them sot publikisht që unë do jem mbështetësja jote. Ta them publikisht sot, edhe unë fjalën e dhënë, e mbaj gjithmonë. Jo, je një frymë e re dhe mendoj shumë edhe jam e sigurt që do bësh shumë ndryshime për të gjithë radhë parë rininë. Patjetër. Edhe të gjithë të tjerët. Si përfaqësuesi i tyre. Shumë faleminderit për intervistën. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.